Ulan Hares, Amaneti Trishti, një ndër aktorëve më brillant shqiptar përpara se të mbyllte sytë. Xhevdet Feri është përcjell për në banesën e fundit në 17 janar 2020, e ndonse ai që një artist ikonik. Për aktorin e 10 roleve, nuk pati homazhe shtetërore, ky duket se ishte amaneti i fundit që la. Xhevdet Feri, përpara se të mbyllte sytë e të ikte nga kjo jetë, u kishte thënë familjarëve se nuk donte homazhe, sikurse ndodh në rastet urdesin njerëz të mëdhenj. Sipas raportimeve, varimi ishte bërë në sharr pa shumë zhurmë. Feri u ka hequr mundësim personazheve nga politika e shumë të tjerve të përulen para ti, gjë që nuk është më. Sigurisht për këtë do të ketë pasur arsyet e ti të cilat ti mori me vete. Xhevdet Feri vitet e fundit u la në hares. Personazhe si ai kujtohen dhe nderohen me lavde vetëm ditën që mbyllin sytë. Xhevdet Feri do të mbahet mend si një nga aktorët më brillant të artit ton. Ai ka bërë gjithmonë role të mira që kanë zënë vend në memorien e gjithë secilit prej nesh.